Në Tiranë procesi elektoral do të monitorohet veç misioneve ndërkombëtare dhe nga një koalicion vëzhgusish vendor. Projekti është pilot dhe shtrihet në një kampion prej 350 qendrash votimi në kryeqytet, si dhe në 18 qendra ku numërohen votat. Çdo parregullsi do të raportohet në kohë reale në një qendër që ja komunikon medias dhe publikut informacionin. Monitorimi do të kryhet sipas një modeli të ndërtuar mbi baza statistikore. Drejtues të koalicionit për zgjedhje të lira dhe të ndershme shpjegojnë për Vision Plus se modeli për zgjedhur ka avantazh kryesor saktësinë në nxjerrjen e përfundimeve dhe rekomandimeve. Nëse 10% e qendrave të votimit që ne do të vëzhgojmë të zgjedhura në mënyrë të rastësishme, do të mbyllet procesi votimit pas orarit të caktuar si pas kodit zgjedhor, pra që është ora 7, atëherë konkluzioni on në raportimin ton me baza statistikore është që në gjithë qargun e Tiranës në 10% të qendrave votimi është mbyllur pas orarit të caktuar. Zgjedhjet parlamentare të 23 qershorit kanë shfaqur një interes të lartë për t'i monitoruar shumë organizma të huaja dhe vendase, por fjala e fundit dhe përfundimtare pritet të jenë konkluzionet dhe rekomandimet e misionit Odirit.